Aici tașnia, aici e tașnia, a sicur tadia. Nimun mânche mia, nimun mânche mia, he mișcă tașnia. Tabera ce-i vin în fund? Sa bugur ke përshëllive, mërë Gjevri. Përshëllive, unë? Kështu. Është nga pëzimi, e? Mos haro, mos dil direkt e kurba. Po mos dil do që të hëngërt kurba, dhe jove. Mo të marë kurba, po ta... Dhe jo, ta qova drejt Gjevri. Po, të uajo njerëzve, mi mbrëma, mi se erdhët. Po, mi mbrëma, është dita jote, më shë më kurë. Mi mbrëma dhe mi se ardhët në Fejkov, për ditën e sot me e mërë kurë. Nga unë, Gjevri dhe Goni, shoku im i ngushtë, bashkë me ne do kalojmë një mbrëmje të këndshme, shpresoj. Kurba po vjen. Po, tani fol për kurbën. Kurba po vjen drejt çuarjes, go. Drejt çuarjes. More vesh të fund. Dia 25, sot 21. Sot çfarë janë këta 21? Çfarë ishin? Janë mjekët. Mbasi shëruan tër popullin, shërojnë dhe veten dhe. Çfarë? Këto do shëroni veten përpara. Kështu e planifikove, kështu e ndave që dëshërojnë popullin këta, tani mbyllet këta. Ta shi nesë është iko tortat kur të venë atje, edhe lam të virë koronavirus, shqiemi në vjetë. Lam të virë, fshati pa, se po njëse për të pa. O, Gjevri, po pëse po talë me nderen me këtë popull, me këtë koronën, po të lutë me këtë kurbën e bërë, këtë kurbën në kurbë se kurba. E pe në Kosovë, ma që do një uap fare. E bërë e lesh arabi këtë mua betë. U apë komplet, po ti. Të shtu në djelë, prapë të shtu në djelë në ambyllë. Këtë thënë që i ke qënë dhe beks një dy vjetë. Po, kam qënë. Mërë dhe veshë dhe në armët. Zbërthim armën shke bërë. Tre minuta me si mbyllur. Ashtu. Kush i qëtë e para? Kush i qëtë e para? E. Fisheku. Në pushkë, në pushkë. Fisheku. Kontrollohet njëra, ka pasaj zbërthimi më temë. Më undo të mësoj, ajo që i qëtë e para, viret e fundit. Ne i morë masa të para, do mbyllum të parët. Po edhe këtë shemull nuk e ku për. Po se, Gjefri, ne që kemi shulli koronës. Në në kanë... Në ka yrë që në ka yrë, se në në shulli. Dëshi, mbyllum të parët, do apemi të fundit. Ka që sa për djeni, të shi vazhdo. Graj. Shiko, unë do t'i graj go maritat, por problemi gjithë është. Më duke si kur gjithë këtë që bëndi e bënd për të manipuluar. Në i falë mënyre, shiko, të përtrequr pak vëmëndjen dhe për të alarguar pak popullin nga ky procesi reformës zgjedhore dhe asajnë drejtësi, që po bëjnë ali zhverishe, bula ali që nga më të ndushme, një që ndërhyri ambasada amerikane. Si, si? Se këti në dore, do bëjnë Asë këte se dinja. Nuk e dija. Asë këte se dinja. Nuk e dija. Po dhe për kokën e babi, të duke një unë. Qarë të kam thënë, mo? Pril, maj, është ajo fushata e... Po, pril, maj, njallës mos ju ndaj. E, se për njallë janë takuar prapata, për njallë? Ajdo, grona... Po, nuk ma theja, mëmi të dëgjojmë njërë që atotë. Ja, të dëgjojmë njërë, aj gërë, aj gomarit të thërë. Këmi shikimi i disa gjërave në... Unë mendoj se ka lidhe me takimin e të treve, jo me edhe me të opozitës. Në drejtësi. Ka lidhe me takimin e Ramës, Bashës dhe të Metës, gjikund nga Golemi. Kur ja takuar, zoti? Ka si... Këj dikë ta është talartë. Në reagimi i ambasadës, mendoni që vjetë pas takimit Rama, Bashës dhe Meta? Takimi që ja dhëtë thikë ma shpinë, se takimit publike, nuk ja thikë pa shpinë, ta takuar në shpesh ke pëdeja. Ka gjithë në presidencë. Apo jo, gjithë kryetarë të opozitës. E ka fjallën për takime jashtë kamrave. Që është? Që rrujnë, takime këtë dhe treve që rrujnë pasajet me i tjetën. Jo. Këta janë takuar me fjallë që kam bërë marveshjen. Në që ne nuk duhet asë reformës drejtësia sepse do hamë petullon për vete. Patatja më mira po petullon, Gjefri. Patatën e nëzetë. Me partner publik-privat. Jo, jo, jo. Bilesë, ne kemi dhe fotografi se ku kanë qëndë të rrenë në qalë lokali. Të betojmë. O, regjia, të regojnë qikë, shikojnë lokalin. Shikojnë të një, të tre. E kamarë jeri, bënda regullave, po jetë birra. Po, qëfar është në thelbë reforma ndrejtësi? Në thelbë? Në thelbë, në thelbë. Në thelbë, reforma ndrejtësi është që... Thela? Thelbë? Në thelbë, vjen nga fjala thelbë. Në thelbë, do më thënë, kjo thela është për ne, dhe kjo do fut brenda ata
më të vegjel se ne, edhe ne do jemi këta që jemi. Dhe në thelbë, këshu është në fjallë, unë e di që thelbi, e nga tërë me udrën. Dhe gjojë që ma janë, dhe gjojë. Qërë thamë? Në tërsi, koncepti i asaj që quhet reformë drejtësi, është i gabuar që në gjenezë. Sepse kur bëhet i gjirë, nuk bëhet me mend në kokë, po bëhet me mend në bëhë. Kjo është problemi. Ujdes gjuhën, ma janë. Më fali për shprejë. Ju kërkojnë pjesë njëmi herë, po janë organet trupit, nuk kam shpikur. Ambasadorët nuk janë as Zoti, as të dërguarit e Zotit në tokë, janë njerëz prej mishit dhe gjaku, anë dhe dhjesi njësoj si ne dhe gabojnë njësoj si ne. Shiko, nuk që ha drekën ti? Nuk makëtë. Pas disa kohësh vjen momenti që që vetëm të shpërthesh depozitën. Që shqip atë nga Ligjanin. Pra edhe ata njësoj si ne thot. Njësoj bëndot? Po ti Amerikanë burri dhe a ti njësoj si unë je. Ti bën njësoj si mua? Po njësoj e... Shka mund singa. Po të kokën e vatë. Po ja të nga shpjash. U janë kje për ambasadorve. Për qarë keni mërë? Ne t'je di që do shpallim Republikën e Pavarur nga bota. Me babagjiken president. Zjetë bjetë me forca tonë. Kryeministre e di kush dhe jetë? Kush? Blendi Fejziu. A tha babagjikja, pra no ti t'besh kryeministre, ta unë që nesër ta bam bam. Eqim këtë fejgore, opinion, i blejmë patent. Patent në banë, se a i edhe kërë minisër prapë do të aketë. A do beja, shuë e misja. RTV, ka apur kërë RTV, a i do këtë opinion. Po reformës zgjedhore, Gjefri, ku janë tre pikat që sinoniu për reformës zgjedhore? Si shte që... Sinoniu në këto, tre pikat të cilat sinoniu për reformës zgjedhore si Komiteti Politikave? Gjëdhesh... Do të adhjesë edhe unë si manjani të shë. Ja, ja, ja. Më falë për së. Unë po t'i dhja. Ha? Po t'i dhja. Ja, ja, se kam parasysh që... Kam bajturën e të shëtë. Ja, ja, asë një të fshëtë, nuk e majtur, po sa jera dhe nuk mi të regonë. Po mirë të shë, këto që si di... Ka për mentor Kikia, një status. Mentor Kikia, një status për reformën zgjedhore. Shikoj. Qërohuni me gjithë të demokraci, PS dhe PD u morën vesh për të bërë disa retushime të ligjit aktual zgjedhor për duke rënë dakord të mos prekur tri gjëra themelore. Sistemi zgjedhor nuk ndryshon, lista e kandidatëve mbetet në mbyllura, emigrantët sërish nuk do të votojnë. Ku ishin? I Gjikundi. Çfarë bën? Do të thotë që këtu është bërë një pazar i madh dhe nuk zbret njëri nga Gomari Kollaj o Gjefri. Sa do t'i grash ti. O, sa do t'i grash gomarit ta, t'kupton? Atere unë me ndërshu. Babarama nuk e ndërtoj këtë shtëpin në Surel, që ta shikoj shdoj nga Sipër. Dhe kur thot a i kë unë pas Zotit vi unë, sepse në larsin që është a i shma afrë Zotit se sa ne. Por, është një nga to që i quan të Babarama gjaketat e vjetrat e PS-ës, por që gjitha të gjaketat e vjetra i mori dhe i hoqë komplet nga PS-ëja. Normal, vete. Marta Dade. Që thotë për PS-ën dhe qeverinë, për të parë të amam i këndërshtim, dëgjojnë që çfarë thotë zonja nderuar. Ka edhe një disiluzionim dhe nuk ka shpresë që ajo parti të bëhet. Dhe është një dramë shumë e madhe, sepse ka qënë një parti e fuqishme që i ka dhëmë vëndit, vërtet nuk po flasë për qeverit shkërqyra, se ndoshta është vështirë të flasë për qeverit shkërqyra, por qeveri normale. Pra ajo parti nuk funksionon. Vendimet i merë vetëm numri një, si vendimet në parti, si vendimet në qeveri, ka një shkelje të të gjitha normave dhe parimeve të një shoqërie demokratike, qoftë edhe gjatë pandemis, që kryeministri i merë vetë vendimet. Pra e din të gjithë që vetëm po thaj bëjnë gjërat, po nuk thaj nuk bëjnë. Tani është vetëm një one man show. One man show. Do më thënë, betë fjallë që në këtë vit mund të kryojët Partia Socialiste e Re. Partia Socialiste e Re është e nënale. Rilindja është tjetër gjë, më flasin për PS-ën në nëndjetën. Dhe përse ka qenë PP në nëndjetën në shumë. Dakor, po u amori këj morë buri dhe tani mosu të trash dhe tje u amori fare, i mori partin, mori zyrat. Të këtë një parti tjetër që dhe Socialiste, po, pëse unë të ta kryojë këtë parti, prapë mua ma le.
Po lem tani, merrem tani me mos më ngatro mua, merrem me prap me. Po shiko, Jeffrey, se këtu i rrotulloj pak muhabeti ti. Jo si rrotullojm fare. I vjen pak, domethën kush është shkaku kryesor i ftofjes së babagjikes me Luli? Se ka diçka sepse pikërisht pikërisht. Ka një mesazh të thellë babagjikja, se vetëm ai nuk i bën gjërat, o Jeffrey. Të thellë. Ai den majt malit kur vetë dërgon mesazhe. Edhe kur më shkëmbej me për shkak të aty rrinjve, gjithmonë dërgon mesazhe. Mesazhe të nëndhë. Me qetësi, me dashuri, atëre. E ke parasysh? E të kuptoj, të kuptoj. Se tani ka dekoruar heroin e popullit Vasil Laçi me urdhrin e flamurit kombëtar. Me dekoratën më të lartë. Ku ky që qelloi Viktor Emanuel? Viktor Emanuel që bëri atentatin, kupton? Qelloi. Urime ka sjell Çaushi. Ua, për kanë film ka çaro. Ti mendon se merr Kastrioti? E po thash se nga se s'kam, se më s'kam, as fol budave që. Mirë, më fal profesor. Po tani ç'është ky muhabet? Lezojnë çik tani, se është interesante. I veshur me kostum kombëtar shqiptar ai tregoi pushtuesve kuq lingë vendas dhe mbar botës se populli nuk i nënshtrohet kurrë asnjë armiku të jashtëm apo të brendshëm. Se liria është gjë më e çmuar për ne, sa ajo mbrohet me çdo akt e sakrificës. O sa e thellë që ishte kjo. O sa e thellë që ishte kjo. Kush ka vesh le ta dëgjoj. Jeffrey. Sa të mbaroj emisioni? Po. Do vesh te rrugë Elbasanit. Atë ku shkon ti çokoladë gjithmonë. Ë. Dhe do t'i thuash Zonjë, ke parë filmin Mësonjtoria? Po. Në qovë se ju largoni mësuese nga fshati, unë me 300 kalorës edhe e tak, a i e ktheu fermanin e sultanit. I radin e sultanit. E kuptone be? Të shi po betanë. Transmetoja pak mesajin aty të rrugë Elbasanit. Në përte e ka bërë. I thua e që ne shqiptarët, si që ka thënë Gjagji Enver, ne jemi fanar, i pamportur, në qusë buza Adriatikut. Jo, jo, në kocë e fort. Në qopë se ju në vini, në grikët të pushkës, ne ju vëmë në grikët të topit. E thellë, që pa, e me kocë ke shme mirë, do t'i mbetemi në kocë kë zdo... Ne jemi një kocë ke fort që i ngelemi në grikë zdo armiku. Që që te rrugë Elbasanit, ku shkon ti, që në tua muajem të rrugë Elbasanit? Dhe këte do të dish? Po të tim, të mani vesh. Ti shkon tek a... Liceu Artistik, Jordan Misja. Aty kam miq dhe shok. O? Shkon tek ambasada ti, mo? U mo? Të ambasada... Jo, në ambasada... Të ambasada USA? Vetëm për... Vetëm për 4 July. A, 4 July, Tere vete. E për Thanksgiving. Tere, erë po erë jo. A, që disme. Grajko maritato, Jeffrey, Jeffrey. Grajko maritato. Një falinderim për kompaninë Pirat që u jasht lider në fushën e konstruksioneve metalike, e cila fërë shërbive që lider me produkte që liku. Falinderit, Pirat që! Da takojmë i pas pak. A ishe dashnia, o si kur të dhia, një murmën të mija, një murmën të mija, e një shkjo dashnia. Jeffrey, në qofë se ti do ishe kryeministri i Shqipërisë në këto momente? Pafshë. E ma, ava se nuk e zonë babaramën nga pushtetja. Po me sikur ose kemi për në shkollë të nga që mënda e burit e vëtë? Mua më gjë... Ajde për e pranoja, qarë. Cila pjesë ekonomisë do ishte me zhvilluar, do ishte parasore për ty? Si parasore? Parasore për ty. Shëndeti njërëzën? Jo, bujqësia? Bujqësia, po, ka lidhja me shëndetin e njerëzve. Si, për flasim ekonominë, ekonominë nuk putet shëndetin e njerëzve. Jeshilja, më. Jeshilja. Po ty pra bujqësia, pra bujqësia, pra thuaj pra bujqësia. Thuaj që bujqësia. Tani, sepse pa dashje, që në momente kur ti the, që do legalizohet për qëllime mjekësore, po, si ta, po? Ka filluar një përplasje e madhe, që përplasje? Një disë bashës edhe Ramës. Se? Po se si duket këy këtë thot në fjalë, prandaj do bëhet ajo ato, do bëjnë ato zgjedhjet e reja në tetor. Ha, për të. Ka të marrë disa bashki për të marrë për të ndarë këto, pra hashashin se fitim. Jo, nuk vetë në çdo zonë këtu që po zire këta. Varet. Varet se si bëhet, po kështu në përgjithësi bëhet, do të i shërben është harta e Shqipërisë. Po. Sa janë këta tre? Ta bëj me tre apo katër janë. Prandaj me kështu, jug Shqipëri mesme Shqipëri e Veriut. Si çndau? Mari ti mari. Është viza më vonë. Ata shikojnë një për çka bëjmë fjalë njerëz se është viza. O, tash.
Është një volum investimi direkt për infrastrukturën në bujqësi që s'ka ndodhur kurrë më parë. Jam tregun e Rrogoshinës. Siç e shikoni, gjendja e fermerëve është po aq e keqe, edhe më e keqe se gjendja e bizneseve që kemi vizituar këto ditë Tiranë, Durrës. Konsumi ka rënë zero. Ne jemi tani gati në nivelin e Greqisë dhe Turqisë në konkurrencë. Propaganda me regji qendrore tregon një pamje të gënjeshtër, të rreme, totalisht pa lidhje me realitetin. Po, në këtë periudën e vështirë tani, si ka qënë prodhimi, ka ngecur shumë, apo relativisht? Në fillim, u trembë. Më dhe që u diskutua që ra ka strabetë, si po u hofë. Unë kam qenë një svetare që thoshë, mos e shkulli prodhimi, se do vi ora, do shqitet pra. Ata që me dëgjuan, fituan. Ky është realiteti. Për para kam kilometr, ndoshta kilometr e gjysëm, me tezga të banorëve të zonës, të fermerëve të zonës, cilët kanë ekspozuar prodhimet e tyre, gjysmën për tyre do të agroposin sot sepse nuk shitet. Tani me Shqipërinë dhe me Europën bashkë, do mbështesim prapë me programin. Ndaj bredhjet me regji qendrore dhe propaganda e pështire qeverisë dhe Edi Ramës nuk mund të afshef përgjegjësinë e tij, dështimin e tij kriminal. Sa larg është Rrogoshina nga Lusha? 10 kilometra. Sa? 10 kilometra. Gjësh do bëjmë? O t'gjo mua njerë. Qa t'gjo? E para se të vendosesh me. Nga këta të dy kush ka të drejtë? Qa është jo pyti? Ha. Që provokant? O s'të provokojmë, o t'pjo sinqerisht. Kush? Aba Rama. Jo, dhe kush ka të drejtë. Edhe kush ka të drejtë. Ka të drejtë. Edhe Basha, ka të drejtë. Mile, unë sa do t'i thosh atë ashtë, ata të Rrogoshinës, merja u. Ky ka fonde, ngarkoja u ato, qoj në Lushja, shetë Lushja. Edhe t'i hedhin ata në plera. T'i hedhin... I hedhe dhe Lushja. I hedhe dhe Lushja, ja. Gjefri, ndryshe, si mund t'ja vendosje një emër tjetër vëndit tonë, duke parë këtë klasë politike, magjiket, mrekullushme, që gjithë jetën e tyre kanë kushtuar vëndit zhvidimit të adeut? Qfar emri me këtë politikë? Duhet një emër kuptim plotë, si që kanë qenë emrat e parë. Se Shqipëria kemi, po prapë nuk ashtë do një emër tjetër. Albania kemi pasur, Iliria kemi pasur, Shqipëria, Albania. Mos duhet një emër me zë, o... Zululandi. Pa, si mazit! Zululandi! Zululandi! Po... O më bugur, të donashtonë. Edhe, hymni Zululandi. Hymna bërë në kakër, zjarë i gjithë mërë në vatër, kafsha që ka katër këmbë, a dy shimë s'ka dy pëllëmë. Një spirit e të ndë arës, një që se ndi ku s'ka parë, që më thua ti mua rreth flamurit të përbashkuar, apo kjo është? Kam deshje se fitojmë ne me këtë me ty, no, me ty. Hymë ka fletë ma buri dhe. Kampion e Europe. Nuk ka, nuk në mban njeri në botë, të pa parive. A? Pa. Tani do t'i përgjigjesh kësajti se djetë të djova që më the shumë mirë që Baba Rama do t'a filloj të djelen pa makina deri në marës të 2021. Ka më bukur më? A? Vjen të premte nga puna? Pa. Kyç makinën? Po. Vishesh? Po. E nisesh për Vlorë në këmë. Bëndush. Bëndush. Nisesh nga Vlora? Arrin të enje për punë. Prim, pëse të djelë vjenë do të nga Vlora në Tiranë. Po kësesh se i në punë të enë. Do ishte. Dhe gjojnë që kësë që ka bërësoni. E qarë thonë. Kur disemi që këmë rëfonin të abim gati? Që bëjnë shumë përgjën shumë. Vjen 2021-shin, e djela apo makina, që mendimi keni? Unë makinë vetë nuk kam. A e kuptoj? A, shumë. Po mira shumë do ishte, pa makina do ishim më qetë. Më qetë, dhe? Po se djallë që njerëzin të familja djelë komplet me kalemaje, o që edhe pluri nuk ngrijet lërtë. E kuptoj? Domino pluri, ty bësh në dojtë, shef tu Tirana gjithë plurë. Të merë, bo. A, shumë. Deri diku në unë jam dakord, normal, sepse e shpër të njërën tonë, po jo ti egzagjirojmë, më te për janë egzagjirime për mua. Unë jam lerit Tiranë, po po asë jërë si kemi pare, kam pas e kom shijetin, kemi qënë lerit me ilajgje, po... E këpëte? Duhet jemi në qikë më ndryshë në toj, mos të përfitojmë, se kjo të regoj një diktatur pas taj. Jam plotësisht dakord me krye ministrë. Ma argumento? Sepse e do robi ditë pushim njave, vëzë. Që si edhe ndonjë ambientit karan, marim frimnirisht u Tiran. Ne nuk jemi dakord, pra si dhe se të rinë dalin, pa ne plejt në jakë të gjiro kemi. Ata ditë presin.
Pra nuk është komod për gjithë njerëzit, për gjithë? Jo, jo, nuk është komod për gjithë njerëzit, sa një ditë dila unë me zitë prej s'ta marrë që unë i menusën të tiki unë të rjelirë unë të dilën. E kuptova? Dalin gjira, a e threto mami. Pa makinat të rrishë në shekullin e 20 dhe në këtë vit 2020, në kjo është tur për ne dhe për gjithë, vetëm Zotin apo derma se kjo është nuk është shtetë. Përse përket pa makina, populli po mësohet pa makina, po mësohet brenda, po mësohet në rrugë mbylme, edhe ju më së lodhni. Që është vendosë, më bëndë të bëhet. Trujtë Zotit, ti është mirë është? Ose për të mirë, ose për të keshë. E kuptova? A ti e si për vetëm. Pro, jo, pro. E djela, djela. Pushim. Pushim. Po për njerëzit që kanë nevoj të përdorin makinën? Po njerëzit, djela, njerëzit kanë nevoj të mojnë le. Kani shumë gjopë për ne këtu, po? Me hunger? Me hunger gjopë? Jo, jo, ka ne gjopë me hunger për nëthëm. Për të hani e të pini qërë doni, nga ana ime, unë jam biznesmen, i vogël. Si biznesmen i vogël që je, qa mendimi ke për mbylljen deri në 2021, e djela do jetë pa makina, qa mendimi ke? Unë jam kundra kësaj, jam kundra kësaj, të hapen, ato, dhe të sunet djelë, se unë kam shpinë durës, unë të ashtë të sunë djelë, unë do ikit në shpia e dytë, kam biznesin këtu dhe do ikit në shpia e dytë, apo e meni vërtet, apo... Shosh, po vërtet, vërtet. Unë do ikit në shpia e dytë, ashtu. Këtu në Shqipëri nuk ka pasur koronavirus. Êshtë mashtrim të një, ha? Êshtë mashtrim. Këta po talën më duke të... Jo. Jo s'po talën, ju rritë zotit, falim dhe. Ma futët bua të shumë talën. Regu, regu, e vëra. Kanë marrë vesh gabim, kone. Tani ne, po. E nuk tha që të djelë do blokojnë. Po si? Të djelë makina do qarkullojnë vetëm në liqeni dhe në përpyre, kupto? Dhe më thënë, makina do vinë rotullë në liqenit. Rotullë liqenit? Për vrapë. Edhe në, mund në dajtë. Në vendet i gjelbëruara. I gjelbëruara, makina. Njerëzit do dalin në rrugët ku kanë qenë makinat gjatë javë. Po makinat do dalin vetëm pa njerëz. Si pa njerëz? Kush do i drejtoj makinat? Me të kurdishë. A me të kurdishë. Se pesha të makinin që parkohet vetë. Grajko maritato, Gjefri, Gjefri. Grajko maritato. Jo, ma jo. Po falenderim do të bejon se më takon. Falenderim për kompanin Piraci U6, lider në fushën e konstruksioneve metalike, e cila afron shërbime që lidhen me produkte qeliku. Faleminderit Piraci. Dhe në pjesën e tretë sot i ka përgatitur pizza që për pak të mërkurën. Ai ishte dashnia, o sikur dadia. Muri mërkënia, i muri mërkënia, e nis kjo dashnia. Sabu. Jeffrey, amerikan që si mund të më thrasësh mua ti agron, shumë amerikan që. Gjun. Gjun? Gjun. E gjërën? E, i qenë, thjeshtohen se. E gjërën, gjun, gjun. Të kjeshtë ti i gjësi mua, Gjefri. Gjun, ti i Gjefri, gjun. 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 Lak. Lak, gjun. Bjem në këtë vështirë, se mund... Kam të vështirë, laka, laka. Gjefri Zenelson. Zenelson, në? S'ta kisha thënë, jo. S'ma thënë. Po, ja manzore si me magji manzore. O, Zenelson, me qëra mua beti. Po. Po të flasun në lakakis. Ne, ne, ne. Understand, understand. Understand. Po ja përshumë fjalla se, në më kjo ambasadorja, Juri Kim. Që thiri? Si i thiri lullin kjo? Si? Lullin. Lull. Lull? Lull. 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 We just had a very good meeting. I'm very pleased to meet with the leader of the opposition, Luli Basha. Sa po zhvilluam një takim shumë të mirë, isha shumë e kënaqur që pata mundësi të takohesha me kryetarin e opozitës, zotin Luli Basha. With the leader of the opposition, Luli Basha. Domethënë tani që ja shkurtoi emrin në Amerikë, nuk do ta ketë me Lulzim Basha këy. Jo, pse ta ketë? Ke Lul Basha. Ora, ajo. Po me këtë mjeshtrin e koronës ke folur me doktor Piperon, je takuar? Po po. Ç'a thotë? Dani Duart, po dhe po filan. Po, po për detin qata se ta... Tërta, për 30 sekonda, uj dhe ajri, djeli... Po pëse s'na la të re kjo barama të lajmin det? Jo, se që ka thënë kjo akuma. Se ka thënë kjo akuma, po kjo i tha, ma i folja... I tha kjo, edhe se zbaton e ju? Ka shfaqur edhe një dëshirë tjetër kjo. Qara? Ja, shikoj.
Po tani e një yll televizit. Domthonë, se mos më lë profesionin të merresh me këtë. Se më pyetën një herë çfarë do të pëlqente më shumë nga ato që të kanë bërë ngjëso mos nga ato meme të kështu. Edhe thashë ti do më pëlqente shumë të bësha dhëndër, por nuk kam moshë. E bëm një vetë një dhëndër pa di unë si në usoroj. Zonjë dhëndër, be zonjë dhëndër, se ti ali e mbële, se s'pi verë në srakin, me koronën karandashi. Në librash, ka qenë ajo që... Poli Gjeli. Poli Gjeli. Mushka. Poli Mushka. Poli... Në... Jo, qëdirat shqiptare. Vici me Dykova. Në Laqë, ujku me Gomarin jetuan bashkë në një kafazë. Po, në fjallë? Po, shumë që... Dhe fundit fare, Gjefri. Qartë fundit? Në fjerë, si api, mile i për t'ju mështë. Qartë thua, që... Të betojmë. Për kokë në papi, qikoj. Që në fjerë? Ja, shikoj. Po, mirë të javu në fajnë metalurgjikët, po. Prej vitesh siguron të ardhura nga qumë shtjidhive, por nuk e kishte menduar si një dit do t'i duhet të milte edhe si apin e tufës. Pash dhe ishin... Frytur kokat e sisës, edhe u bëra kurioz, edhe jashtrydha dhe kishte qumësh. Filli mendova se mos do ishte ujë, po faktikisht ishte qumësh. Ora, është qumësh. Ai, do të thënë ky çapi në fjer ka edhe ashtu edhe kështu. Është edhe i kësaj. Dhe i fushkës, dhe i penës. Ta qapet qapet bërë. Gjefri është dita jote. Hajt, graj gomari ta qatë të bëjmë. Jepi. Jo, kaq. Kaq edhe për sot të nërruar miq në Fake Off. Ju përshëndes dhe ju më lëm takim në radhës nesër mbrëma. Faleminderit nga unë, Gjefri dhe Goni. Miru pa për nesër. Natë, natë.